Vendin ton ku një zjarr ka rënë gjatë natës në katin e 9 të një pallati shumëkatësh në lagjen Apolonia në qytetin e Fierit. Zjarri dyshohet se ka rënë si pasojë e një shkëndije elektrike, ndërkohë që në banesë ndodhej i vetëm një i moshuar me probleme shikimi. Fatmirësisht, zjarri është pikasur nga komshinjtë e të moshuarit e për shkak të tymit që u shpërnda me shpejtësi është vënë re pikërisht nga fqinjet e tij dhe kanë qenë ata që kanë bërë ndërhyrjen e parë për të shpëtuar të moshuarin i cili kishte probleme shëndetësore pikërisht me shikimin. Ndërkohë menjëherë në vendin e ngjarjes kanë vërritur policia dhe shërbimi zjarfikës, i cili ka bërë të mundur shuarjen e zjarrit. I moshuari i cili jetonte i vetëm në banesë është shoqëruar me autoambulancë për kontroll mjekësor në spital e si pasojë e zjarrit është shënuar vetëm dëme materiale të vogla në banesën e të moshuarit.